Thonë Rasulullah alejhi selam, mos e shani shejtanin, se nëse e shan shejtanin, thot Muhamedi alejhi selam, ai zgjenohet dhe bëhet sa një kodër. Ama çka duhet me bë? Duhet me lut Allahun me të rujt prej shejtanit. A di pse po ta them këto musliman? A ke pa ata njerëz që e pasojnë shejtanin? Ata me bo me i sha, me i nguc, me të shame, a ke pa që zgjenohen? Edhe e hapin situatën, edhe zgjenohen thotë që krejt situatën e kanë nër kontroll. Domethonë, nëse shejtani zgjerohet kur të shan, i doke që, a, tash i mrrita, ky m'u marrë me mue. Edhe pasuesit e shejtanit zgjerohen, e, e ndjenë veten sigurt, kur ti fillon me i sha ata. Kështu që, kur mos e shaj shejtanin, as mos i shaj pasuesit e shejtanit, për shkak se Kur të hin në luftë me ta m'u sha, ajo është beteja e tyne o vëlla, ti aty hup. Ti aty hup. Ti s'din as ka m'ja nis. Ti hala pa e çel gojën, ai nxjerr 300 shame pi gojës tina, se ti s'je mësu në atë luftë. Ti e hup atë luftë. Domethonë, ai nëse ti rrokesh me pasuesin e shejtanit, me të shame, ai për ty është si një kodër. Ti je kurgja. A ka thonë Muhammedi a.s. E nëse e lut Allahun me të rujt prej shejtanit, shejtani bëhet sa një, sa një thërmi e vëcër. Edhe pasuesit e shejtanit bashkë me ta bëhen, bëhen sa një thërmi e vogël. Domethonë, kurrë mos u rrok me pasuesit e shejtanit me të shame, me të fyme, ajo është betejë e tyne, ata janë triumfues da. Ti zgjidhe gjithmonë strehimin tek Allahu për me të rujt prej shejtanit.